Lajmi hidhur Fatos Lubonja në zi, humb njeriu në shtrenjtë të familjes. Ditën e sotme ka ndruar jetë në moshën 95 vjeç, nëna e publicistit të njohur Fatos Lubonja, Liri Lubonja. Liri Lubonja, veprimtare luftës, gazetare dhe historiane, kishte shkruar dhe dy libra me kujtimet e saj. Ishte veprimtarja e luftës antifashiste nacional çlirimtare Liri e Lubonja, pas arrestimit të bashkëshortit të saj Todi Lubonja. Ajo kaloi 17 vite të jetës së saj në integrim. Në internim, lajmin e hidhur e ka bërë me dije djali saj Agim Lubonja përmes një postimi në rrjetet sociale. U prefsh në paqe, nën e dashur, shkruan Agim Lubonja në statusin e tij në Facebook.